Pas ditën e djeshme u zhvilluan në palatin e sportit Gjazim Dervishi në Shkodër, takimi me Distuta Basket dhe Vllaznis, i vlefshëm për Superligën. Ndeshja përfundoi me rezultatin 77 kundër 70 pikëve në favor të vendasve. Ky takim shënoi edhe përfundimin e sezonit të rregull, duke ia lënë vendin ndeshjeve të play-offit. Kampionët në fuqi, Teuta Basket, kryesojnë tabelën e klasifikimit me 16 fitore dhe 4 humbje.